Heroin më të madh që e pati, Tasha Biçi do ta kujtoj me një memorial. Për të nderuar veprën e Muj Krasniqit, bashkëbanorët e tij po presin kogja shumë mysafir që do prezantojnë në prurimin e monumentit të lirisë. Eshiritën e prejnë kryetari klinës së Kolbashota me babajin e heroit Halilin. Ky fundit po ndihet kogja krenar për këtë veper. Fjalët e birit të tij që ra për lirimin 1998 do gjenden të gdhendra çdo herë në mes memorialit. E gjithë kjo vepër kushtoi rreth 20.000 euro, shumë kjo që sipas organizatorëve u mblodh nga vetë shtetarët. Rrethet që janë motive të kullave shqiptare, 9 këndshi që është përdor nga ndërtuesit ilir dhe thonja monumentale. Edhe bashkëftetarët e Mujës e mirëpritën këtë vepër. Me gjithat mirat, vetëm pak si jenë avonung për me mërishkë. Por kështu si kur memoriali nuk jetësën punët edhe në ndërtimin e kullës e Mujës, që ishte njësër që shme 2004. Ajo tashme ka filluar të dëmtohet pa u përfunduar. Ranë rasat të tuk, hjeka rasat, shkove i bleve qërmitit, unë e qëky me pare, 3.000 evra edhe e mora mjeshtin, ja qiti qërmitit tash, kjo rrinë që shtu sprishet kur, se te tash, nësë me pa qitu në qërmitit, kje sprisht te tash. Mos përfundimi kësaj kulle e ka shgënyër Kogja Krasniqin, i cili akuzon autoritetet komunale se nuk duan të përfundojnë. Por kreju klinë, zotohet se ajo do të kryet shpejt. Tani kemi siguru disa donatorë që të bëjnë edhe rregullimin komplet të kullës dhe të oborrit. Tani fillon pranverë vitit tashëm dhe do të përfundojmë në vitit. Pashota që është në balotazh për zgjedhjet e 19 nëntorit, tha se përurimi i memorialit të lirisë të nisur me 2011 nuk ka asnjë lidhje me fushat elektorale, por me datën kur Muja me brigadën e tij u përball me forcat serbe.